Rikthimi do të të presim edhe po, dyja ekipet të jenë më të mirë. Do të shohim edhe formacionet e dyja skuadrave. Gjilani starton me Enea Kolici në port. Pastaj Gerard Progni, Altian Rapa, Arment Halili, Koç Arment Thaçi, Astrid Thaçi, Kushtrim Gashi, Nazmi Gripshi, Ermal Krasniqi, Rustem Hoxha, Arjen Malaj, Bajram Jashanica dhe Teofilos Gola, siç kanë dhuruar shpesh për ballet e këtyre dy skuadrave. Fillon këtu Gjilani Ballkani. Pa ndërprerje, por ditë të fundit dhe padyshim se kjo ka ndikuar. Shohim aksionin e Ballkanit ka krahu gjatë me Thaçin. Kërkon goditje jashtë portës me gjithatë, rrezikon Ballkani ende pa kaluar minutën e dytë. Jashanica. Super pasim për Gripshin, e ka pranuar me Gjoksaj. Gripi është në zonë të majtë në gjuan jashtë me gjithatë. Betës gjerë. Cili do të harkoj tani. Me ku goditja dhe ndërhyrja e portieri Stevie Frash. Rikotitja. Sa mire aplohen për fiton Ajdarin. Me njerë tre lejtarë shkojnë për ta markuar atë fiton Ajdari. Ndohet të gjej opcion, Krasniqi me kokë mbi port. Rasti mirë për Gjilanin që të kalënte në përsi, por edhe një... Qenë koridor, mjaft mirë për pasuar për Thaçin, e ka hapësirën ai që të gjuaj. Shërben Krasniqi në krahun tjetër. Man Krasniqi. Thaçi tenton në ditje mirë, Salomon edhe njerë tjetër Bret Kolici, për ka qenë në pozicion jashtë të mbrojtjen e Gjilanit. Thaçi arkan, ka larguar me kokë Useini. Gripshi. Kodeta e, por letisht e për Enea Kolicin. Piqaj. Goditja e Prognit është fenomenale, për pak nuk e gjeti këndin e majtë të portës. Ditë të fundin në futbolin Kosovar. Prej dhe vërtet nga Gripshi. Topi mirë, goditja me kokë është një prekje let nga Edvin Kuç. Nuk arriti të... Edvin Kuç, sa mirë për Gripshi, goditja ti ka pritur, me fat ka pritur të portieri Kolici. Qojmë edhe njerë, nuk pati pozitja shdoje këtu absolutisht. Fiton Ajdari. Kuç më solli ka shkelur Gashin. Shkoni kërkon falje. Nuk e ka parë mirë gjyqtari, që kanë ka qenë me shpinë, plus ka qenë i penguar aty. Por do ta shoh qartë dhe pastër në ekran tani Dardan Çaka. Edhe nuk ka qëllim me shkel as topin as kundërshtar. Megjithatë kartoni i Kuç do të vlej tani për Musollin për jashtë dhe ai në minutën e 54 Gjilani mbetet me 10 lojtarë në fushë. U anulua kartoni i verdh që ia dha më parë Çaka. Krasniqi shërben shumë mirë, fiton Ajdarin. Me hapa të shpejtë shkon për para Krasniqi për të pritur arkimin e fiton Ajdarit. Për të është i lanë Pakshani me 0! Kur shtjetë e pos Gerard Prognit. Feshtë e madhe në tribun të Shkifterat. Dhe me 10 lejtar në fushë Gjilani ndërshkon Ballkanin. Në këndërshën i shpejt, arkim precizi fiton Ajdarit. Dhe Gerard Progni ishte i haruar nga mbrojtja e Ballkanit për të quar topin në rjetë. Veprimi individual i Hajdarit. Halili rrezikshëm që lën transversalen me atë arkim. Ishte shorsa në fakt, që shikoni edhe një herë të ndëruar shikues. Si shkoi topi? Me qëllai pjesën e jashtme të. Kjo ishte arsyeja pse u kështu kaq lehtë ai gol. Gripshi apo Thaçi, duke të jetë numri 10 që të gjuaj. Gripshi! Fenomenal goli Nazmi Gripshit. 1-1 para 0 rezultatin ai. Goditje mjeshtrore ishte kjo të ndëruar shikues. Dhe Ballkani kundër përgjigjet shpejt. Pas 6 minuta është arrin të para 0 rezultatin në Gjilan. E potencuam. Gripshi është futbolist i tillë. Të shënoj. Krasniqi. Kjo mund të jetë rrezik tani për skuadrën e Gjilanit. Krasniqi të përton, por nuk çon në portë. Krasniqi. Goditje e papërshtatshme ishte kjo. E ka prekur portierin, do të jetë korner për skuadrën e Gjilanit. Shkon edhe një herë. Edhe publiku ja kërkoi që gjuante duke parë pozicionin. Derbi kësaj xhiroje mbyllet pa fitues të ndruar shikues. Gjilani me 10 lojtarë arriti të fitonte një pikë në këtë ndeshje, ndërsa Ballkani kujtojmë që u rikthye nga disavantazhi për të barazuar në 1-1. Progni shënoi për vendosit, ndërsa Gripshi për Ballkanin me një super gol.